Mëngjesi i sotëm ka qenë i veçantë për besimtarët ortodoks dhe jo vetëm. 26 Koriku është dita e Shën e Premtes. Që në orët e para të kësaj dite, ata ju drejtuan kishës me të njëjtin emër për të bërë pjesë e ritualit, duke u lutur dhe falendëruar mrekullibërsen në ditën e saj. Për mikrofonin e Adrianet, Ristan Gorea ndalet e historiku i kishës, duke nisur nga themelimi i saj, për të vazhduar me shembjen gjatë sistemit monist dhe rindërtimin nga e para vite më vonë. Kjo është kisha e parë ndërtuar nga komuniteti, tregon Zoti Gorea. Kisha e Shën e Premtes është ngritur për herë të parë në vitin 1880-1885. Kjo ka qenë festë e gjithë fisë të Gorenjve, që në atë kohë përbesh rreth 70 vetë, ishte një familje madhe patriarkale, dhe e kishim si festë tonë familjare. Në vit 1967-68, kur u prishën kishët, u riprish dhe kjo. Por vetë fisi, me iniciativën e tij dhe veçanërisht duhet të ekstruar me punën e jashtëzakonshme të Aqe Legores, që koincidon dita e festës me ditëlindjen e vajzës tij, e cila si arkitekt ka bërë një punë të mrekullueshme në projektimin dhe ndërtimin e kishës, u arriti me gjithë ndihmat e fisë Gorenjve, pa harru dhe këtu dhe ndihmën që na dhan edhe fshati për tokën që ishte e kishës, u arriti që brenda një vit e gjysmë të rindërtohet një kishë shumë më mirë nga që ishte, duke plotësuar të gjitha parametrat e nevojshme. Për fat mirë, fisi u mbloth dhe vendosi që ta ndërtonte nga para dhe kontributi modest që nga gjithë. Jo vetëm fisi në punë, por gjithë fshati kontriboi, është për të theksuar që jo vetëm ortodoksit, po dhe nga fetë tjera, mislimane tjetë, kontribuon modestisht me sigurimin e fondeve për ndërtimin e kishës. Dhe sot në shikojmë një kishë që është nga më të bukura dhe është e kisha e parë, e ndërtuar me forcët e vetë, jo me ndihmën e kishës, po vetë fshati arriti që ta, qytetit domën arriti që ta ndërton dhe ta bënë këtë gjë kaq të bukur. Agron Sofiani thotë se lidhja e familjes së tij me këtë vend të shenjtë është e hershme. Për Adrianet, ai tregon në emocion mrekullinë e Shën e Premtes që shëroi nënën e tij të sëmur. Lidhja është shumë e hershme e kësaj kishe Shën e Premte. Fshati jon përballë për 98% musliman. 2% janë ortodoks dhe katolik, siç jam nga nana ime katolik, nga Shkodra. Vendilja në nëstime është nga Zogoj të Shkodës, Shirok. E martu nga baban tim nga vitet 60 dhe nana ime u rritë këtu dhe vdishë këtu. Nana në një lindje të një motre paralizohet dhe ne kemi jetuar tek ai pallati përballë atij dhe nga pallati edhe këtu kisha dukesh vetëm pak themele, sepse në 67-ën 4-5 familje, Rinia, Partia Komuniste e asaj kohe, që morën iniciativat e vetë për prishën kishën e xhamive, vun dorë dhe prishën kishën. Kisha ka qenë i këti modeli paka shumë, po jo këshu si kjo, ka që mirë dhe ka që bugur që është dëftuar sot. E prishën e 67-ën, 4-5 familje që vun dorë të kjo kishë, u zhdukë dhe u falimentu. Nëna smurët dhe unë isha 6 vjeqë, themelet kanë qenë po të kjo kishë këtu, e majmanë, edhe nana i lutesh atje e paralizu si që ishte, i del në andër që të vindet e kjo kisha, që e Shën e Premtes, e Shën kohë dhe i kishë tjetër, tre motra, dhe i thot që shko do të veshë, e këtër i televizë, kur ka dhe nana pas e të diste, sëpse është një histori e bukur dhe për ndërtimin e kishës, tu nana para se në moment që i hidhë themelet këtu, nana gjithmonë gjatë tjetës vetë thoshte, të bëtë kisha, letë vdes. Patën shumë negociata, shumë ndërhyrje nga shumë komunitetet të ortodokse, por nuk arrit të ndërtohesh shumë vitë më parë. U bë se bë pastaj Arsile Gorreja, Mesil Gorreja dhe pak a shumë dhe ne të tjerë nga pak, po më shumë këta, dhe ndërtuam kishën këtu. Tani, në moment që nana ishte paralizuar, gjithmonë lutesh atje dhe u vija vija lek këtu të themelit e kishës. Njerëz vinin në qefras, nana ime më hapur dhe në atë kohë vinë dhe ishe shumë fetare, shumë besimtare, edhe pse ishte katolike. I doli nanda që të kjo kishë do të asheroj Shën e Premtes këtë. Dhe sepse kjo ishte motra Shën e Premtes, nga tre motra tre kisha që ishin ortodokse këtu. Dhe nana e mori veten gradualisht pak nga pak. Dhe mbas 4-5 vite u fujizua dhe u bëm mjes se çishte. Dhe pastaj filloi erdhi edhe në kohën
e sistemit komunist, edhe filloi me të mjellë Pemë i Selvina këta që janë sot këtu, duke vatit me kova dhe në qefras. Dhe gjatë mbas 90-s pastaj u la tokë edhe xhamis në fshatin ton, edhe kishës. Kjo është historia e kishës që ekziston e vërteta e kësaj kishe. Uroj Zotin që e pruri këtë ditë, që njerëz janë të lirë, besojnë edhe. Mëngjesi 26 Korriku të shoqëruar me lutjet e besimtarve jo vetëm ortodoks, që u janë drejtuar kishës së Shën e Premtes për të premtuar dhe nderuar figurën e shenjtores, që përcolli dritën e shpresës të kushdo që ju drejtua, dhe vazhdon të besoj të ajo.